Këngëtari ka zbuluar detaje nga mbrëmjet muzikore. Meda u pyet lidhur me pagesën më të lartë që ka marrë ndonjëherë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ai nuk hezitoj të përgjigjej, derisa tregoj se shifra më e madhe ka qenë $30,000. Bakshishi më i madhë që kemi marrë brenda një nate ka qenë në Australi, së bashku me muzikantët e mi. Kemi qenë për pavarësi, por nuk po e di vitin. $30,000 i kemi marrë, ndërsa këngëtar kam qenë vetëm unë. Është kujtim i paharruar, ka thënë Meda. Ndryshe së fundi, këngëtari po shprehi pak natsinë e tij, e lidhur me mos mbajtjen e dasmave dhe ahengjeve këtë vit si pasoje e pandemisë. Megjithatë, masat e reja nga qeveria së fundmi bën të ditur se dasmat janë anuluar, nuk dihet se çka do të ndodhë në javët e ardhshme.